Atëherë. Të shohim. Përshëndetje, jam Mersel Lala nga Vlora, kam fituar 100 sekonda në shpat dhe fillon loja. Frank. Ja, ku shohim që po niset lojtari. 100 sekonda në shpat po mbush koshin e parë, karrocën e parë me elektroshtëpiake, andej nga fillon si gjithmonë mbushja e karrocave lëvizëse në hipermarketin Spar që ndodhet në TEG. Aty e dashur do shkosh edhe ti, kështu që të leverdis të shkosh dhe të hedhësh një sy më përpara dhe sigurisht ja dhe një televizor i madh. O sigur, ups. Ka gjithmonë rrezik të bjerë, mos. Sepse të gjitha duhet të qëndrojnë në shportë. Do me thënë në karrocë. Atëherë, është duke lëvizur drejt rafteve. Ah. Dhe po merr në mos gaboj pastë dhëmbësh. Dhe pastaj po afrohet drejt detergjentit. Ja ku është Ariel, i pazëvendësueshmi detergjent dhe merr karrocën tjetër duke marrë përsëri Ariel në një format tjetër paketimi dhe sigurisht ho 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 e mbushi pa fund me detergjent sepse ai reziston dhe do lahet gjithë qyteti. Vazhdojmë, marrim zbutësa dhe fillojmë me karrocën e tretë. Vazhdojnë zbutësat, pra të gjithë detergjentët dhe shërbimi a sekundi fundit. Okej, e 106.388 lek, pra mbi 1000, gati 1100 euro e dashur. Dhe pa u lodhur shumë. Okej, të uroj gjithë të mirat, mirupafshim. Po, shumë faleminderit. Do shihemi javën që vjen. O dhuratën, ke të drejtë, sorry, harova. Një dhuratë shpejt për Atëherë. Një smartwatch, Galaxy Watch 6 Classic, të pëlqen apo jo? Shoh që u kënaqe besoj dhe me këtë dhuratë nga Trebit. Po, Dhe vjen nga Tre.